kërkush nga ka dollë di. Gjesh asicem. Me burë që ka pak, merë diku, loj ka pak, kësa me vonë. Po, e sa ti kemi sa kërbetësorë, mës në lorë zotit pa ta o shumë mirë. Si përshkojnë këta, dije që ka në gjeti njëve. Në janar të këti viti, pra në këtë vend ku unë jam sot këtu pra në qytetin e Skënderajt, vërshimet e kishin shkatruar pothuaj se tërë qytetin. Pra edhe këtë vend ku unë jam këtu aktualisht. Unë sot ka marrë me i pyt bizneset për rreth se si a ka ndalur të rikthehe në gjendje normale dhe se a u dolin dikush ndihmë prej qeverisë. Dhe se kush ishin ata të cilët i ndihmuan këtyre bizneseve, përshkak se po shohim një ndryshim prej asaj se çka kam parë unë në janar të këtij viti. Hajde po shkojmë po i pyesim bizneset për rreth se si a ka ndalur të rikthehe në gjendje normale pas atyre vërshimeve. Kërkosh, ju vëllo vetë, me qatu që a kena pos, mundësi tuna, kërkosh nga ka dollë di. Qështë, ju asë komunja, asë iqë kërkosh. Dhe dhe gjithë shka keni regu? Gjithë shka vetë, që a kena pos, mundësi që asë kena pos, me qatu që i kena pos, diçka rezerva me tunat, ju, tjetër ju. Tash si eshtë, si e që vini të qëndru? Tash, qështë po munën vetë, qështë munën vetë. Është puna me po du me thot që punojna vetë, me financa tuna, me qështo. Se cilin... Mësë përsëri që në kërkon ato vërshime mas pare. Qështë ja keni dalë edhe qështë? Qështë këna mja dalë, se se krejtë Skënderaj. A ju ka dalë qeveria në kra? Jo, asë kërë së përgjigjë. Ja, nuk është hera parë, është hera dytë, kërë kërë së përgjigjë. Kështë ju ka ndihmu me u rikëthy? Po, i vetë vetja. Kërë Zdi shka tham. Qështë jeni të e stash me punë, qështë po shkon? Po, e sa të kemi sa kërbetësorë, mës në lorë zotit pa ta o shumë mirë. Si po shkojnë këta, dhije që ka në gjeti njëve. Së po keni puna? Qa me thonë, puna ora shumë përgjësie. Rinia, e kënë, ku e kush? E mbush? Individualisht, se cëllë për vejti ka... U rikëthy... Qeveria ka qenë, a ju ka vizitin? U ka qenë, jenë interesu, se cëllë jenë interesu, komuna u interesu për neve. Kanë morë, se këti kanë morë shënimet që kanë mujtë, që ka po dëme, që... A kanë do qeveria bugjet për juve, sa kësi shta keni marë pare për... Njerë për njerë ju, ndjeni jena se kena ne, u të më gjëndohë të funde për neve, presëm. Qysh këna mujtë, shumë? Me vetë financim me që së përsa. Qeveria ka ndo bugjet? Gjesh, asë i cemë. A ju ka vizitu ma? Asë ka mu, nësë kërkush. Sa ka qeni pështirë? E pështirë, po që me vonë. Me mjetë të tjona me të anokë, e kina orda 5. Me i dhëntorë, me këtu se në kina reparue. Komuna atëherë në ka thonë që s'kina bugjet, e s'ka bugjet komuna, presëm qeverin, për qeveri e për momentin s'ka kurqë. A ka ndo bugjet? A ka pozit shka për qeveris? Që kimi një da që qeveria BG ka do dikon 12 milion, po për të regionin Skënderaj, u konë edhe Istogu, Klina Begu, që atë kur, që në konë. Na i kimi posë dikon domët e vlerësu me komuna së rojë 12 milion euro, ta shë sona bëjnë heve, nuk e di, kumni që si pas lajme informata, që atje BG u miratu një bugjet dikon dhe 12 milion nësë 15 milion për komplet që tu komuna, a për momentin kërë që s'ko. Asë këni pas më vizita për? Ju, për këtë këna esë. Absolut. Qësha këmi dola ka qene vështirë? Pa, e nga orë të mërë me burë që ka pak. Merë dhe këtë dojë, loj ka pak, kësa me vonë. Do të nga njësë me punu me vizola për. I sola bëhet mirë dhe sola në animarë.